Mirëmbrëma privatisa për të fundën herë sa i përket vitit 2023. Teksa atmosfera festive ndihet çdo herë më shumë në shtëpitë gjithë secilit prej nesh, sonte jemi në një privë ekstra, ndonëse në 48 javë Transmenep në gjithë vitin çdo privë është e tillë. E nisim me traditën që vazhdon për afro një dekadë tashmë, atë të personazhit të vitit. Në plot raste, përzgjedhja është një sfidë për redaksinë tonë, por si vjet, suksesi i tij nuk na la shumë hapësirë për dilema. Këngët e tij më të klikuara, një perandori që po shkon duke u zgjeruar një emër i shëndruar në brand. Ky është Noize, që po i sfidon të gjitha, garën me veten, garën me konkurrencën dhe mbi të gjitha garën me kohën. 2023-ën me plot goje mbi zotroi ai, prandaj me patjetër që Privé e ka zgjedhur personazh të vitit. Në një storie ekskluzive nga Durrësi, reperi rëfehet për gjithçka që la prapa në një vit me suksese dhe turbulenca dhe mbi të gjitha për atë që na pret tutje nga ai. E ndjekim bashkë. Është ai lideri i OTR-s që edhe për një tjetër vit evulosi pozitën artistit më të suksesshëm. Noize ia doli në garë në shumë fesht dhe pa dilemën më të vogël, Privé e zgjedh personazhin e vitit 2023. Për të flasin koncertet, klikimet e këngëve, hitet e një pasnjëshme, e mbi të gjitha flet perandoria ndërtuar nga ai ku edhe na priti në Durrës. Edhe për të personalisht, ky ka qenë viti më i mirë prej shumë kohësh. Edhe unë mund të them me plot kuptimin e fjalës, përveç të vitit fillestar imi që mora atë vrullin e madh kur nxor albumi pak më ndryshe, mund të them që 2023-shit fal albumit Alfa që sapo lançuam vitin e kaluar, besoj, them që ka qenë viti më i suksesshëm i imi. Faktikisht Alfa u zgjodh ose shkoi në top 5 në Spotify. Atë javë që doli, do të thonë kapi albumin top 5 në gjithë botën, ishte global. Ishte, nuk e kisha imagjinuar që mund shkote, por ja që fal fancave të flakt shqiptar që janë anën banë botës dhe ndoshta edhe sa do pak ato të hujit, na e dhanë shancën, mundësin që albumi Alfa shkoj top 5 global në Spotify. Kështu që jam krenar edhe më ka dhënë një motivim mjaftëzakonisht shumë për me bë albumin tjetër. Po e them për herë parë tu midis jush që vjen albumi tjetër dikur nga maji, quhet Icon. Dhe ky lajm del për herë parë midis jush. Kur e fjala që albumi Alfa ku mblodhi perla të tij që nuk ishin publikuar ndër vite. Kjo ishte edhe gjëja e mirë e Alfës. Kisha disa këngë në albumin Alfa që vendosa ta bashkoja bashkë me Tufën e këngëve tjera, sepse mi ishim bërë goxha vite në arkive dhe nuk po e gjeja dot momentin kur dhe nxjerr hën sot hënese, ditët kalojnë, mujt kalojnë, vitet kaluan dhe disa këngë ngelen sërtar për shkak të angazhimeve të tepërta. Dhe thash vendosa thash diçka më mirë, një 3-4 këngë ose 5 këngë mund të ishin që kishin ngel aty, edhe ishin këngë goxha të suksesshme, goxha të dashur për publikun. Edhe rezultoi që funksionoi si gjë. Edhe më vjen shumë mirë që i futa sepse nuk e di se kur do të kishte dal, kur do të kishte dhënë mundësi atyre këngëve dilnin. Edhe shfrytëzova albumin, thash pse jo? Albumi mori goxha hype para se dilte dhe thash çfarë do lloj gjëje që të fus sut do e marr dallga e hype-it edhe funksionoi, u bë shumë gjë mirë dhe uroj që edhe nëse më ka ngjel në një këngë tjetër pa fut dhe i fus ke Icon, edhe pse ke ky albumi kam bërë një 100% këngë të re, asë një këngë nuk është e vjetër ke albumi që do dali tani, kështu që ishte zgjedhje mirë kjo që bërën faktikisht, nuk jam bërë pishman fare. Se nuk e di se kur do të dilnin, po mësi kisha fut aty. Besoj që është kënga për shembull Tingujt e kitarës që e kam me Stinën, ndoshta ka një 5 vjet që është realizuar si këngë. Edhe nuk po ja gjeja dot mundësinë ha sot, ha nesër. Ha ndoshta ky dimër, ha ndoshta dimër tjetër. Alfa Show vazhdoi traditën duke ofruar spektakël të vërtetë në Tiranë, në praninë e vjetra mira njerëzve. Për këtë projekt, idejt janë të qarta. Me thënë drejtë, Shqipëri si ka mungu, për ndryshe nga Kosova që ka goxha festivalet hip-hopit të njohshëm,
Shqipërisë i ka mungu kjo gjë. Edhe thash, pse jo mos jemi pari edhe nga kjo anë, bëj diçka për njerëzit që kanë qef muzikën hip-hop, muzikën reggaeton, muzikën që bëjmë ne rinia sot, muzika që është më in. Edhe thash ati çfarë, e provova vitin e parë, funksionoi, provova vitin e dytë akoma më i madh se viti i parë. Edhe tani e kam vendosur që Alfën do ta bëj, tash na dhan Zoti që ne do ta bëj çdo vit. Edhe këtë vit do jetë Alfa Treshi. Mbase datat nuk do jenë ngushtë për shkak se të nxehtit më, do ta bëj pak më shpejt, shohim. Por që nga ana financiare momentalisht ka goxha fitim, po ka shumë investim, sepse gjithçka importohet nga jashtë për shkak se Shqipëri nuk i kemi veglat e duhura për me mbulu e zem një vend për 30.000 veta ose 30.000 e sipër, që nga skena, që nga skela, që nga ledi, që nga zërimi. Por nuk është problem sepse nuk jam të dashme fitu gjë, jam të dashme fitu zemrat e njerëzve, ta themeloj, ta bëjmë si kulturë, tjetë diçka që rinia ta hargjoj pak të një ditë të vitit, duke bërë diçka ndryshe nga që bëjmë ditë për ditë ose weekend për weekend, dhe ndoshta mund ta bëjmë edhe më shumë se një ditë. Qëllimi kryesor në të ardhmen është të sjell emra të mëdhenj botës hip-hopit ose R&B ose reggaeton ose kjo lloj muzike, që shqiptarët kanë mundësi ta shijojnë performancën e artistëve ndërkombëtar dhe në vendet e vetë, jo shkojnë nëpër vendet tuaja për me ndjekur një idhullin ton. Një tjetër koncert i madh në Prishtinë u pa si rivalizim. Komenti Noizit. Verën e kaluar me Prishtinë isha diku rreth 9 herë në disko dhe secila herë ishte më full se njëra tjetra. Sikur mos shkoj hiç fare ke këto 9 koncerte ose 10 koncerte gjatë verës, ta bëj një koncert diku në shesh ose në stadium Prishtinë do jetë minimumi, ta kapi minimumin 10.000 veta janë aty. Kështu që jo nuk bile është mirë ku ka kështu që ka disa që e provojnë, tentojnë. Pastaj ka të bëjë edhe shumë edhe çmimi biletave. Tu mundesh me dalluti. Por që është mirë të kesh konkurrencë. Është mirë. Që nuk e di mund ta çojë konkurrencë, por aktivitetet të këtij lloji për shkak se edhe përshohen, e shohin artista se si që shtek. Por që konkurrencë me mua se di. Ndër projektet më të klikuara të verës është ai me stresin, medaljonit e kaloi çdo pritshmëri të dy artistëve që u bën bashk pas një dekade rival të egër. Ai ishte një plus i madh, që stresi e fitoi Bigun, sigurisht që nuk e dija a ndihmoi këngën ajo, po vet fakti që ne kemi qenë kundërshtar ose armik më shumë se një dekadë, edhe më të fund këto dy artistët u bën bashk, është goxha reklam. Edhe plus vllai fitoi edhe Big Brotherin, akoma më e madhe. Kënga në vetvete ishte shumë e mirë, shumë e bukur. Pati e dije që do kishte sukses që kur vim studio dhe e bëm. Po jena mbretër dy që nuk kemi çfarë flasim për shkak se vet emri të shtyn kureshtja me ngjullje, sikur mos jetë kënga e mirë ose edhe sikur mos ishte kënga e mirë, vet nga fakti që është një këngë legjendare që dikur e kemi rrit me të nga jena mbretër njëshit, ti të shtyn me ngjusi kureshtje me pasë ore ta shoh se çka ka bërë këtë dyshi, e ka bën një gjë më të mirë ose a i është afru njëshit apo e ka dhë, si thon. Edhe ajo nga vet fakti që ka emrin jena mbretër do ecte, por edhe kënga besoj që nuk është kënga e keqe, bëri edhe punën e vet. Rrugët timi Noize ka nisur duke pasur rival emra si Getuar Selimi Unikatili. Sot, ata thuaj si janë periferik në industri. Si shpjegohet që kundër ta ka ndodhur vetëm Eri Gjelsin? Unë prodhoj shumë muzikë. Unë kam shumicë në kohës jam studio. Nëse si jam në koncert, jam studio. Nëse si jam gjumë, jam studio.
nëse jam në restorant lokal, jam ose nëse jam me familje faktikisht, jam studion. Shumicën e kohës jam studion, non-stop duke provu. Tani pas provove nuk prodhon, a kupton? Un jam fit në studio, siç ka njerëz që janë fit në fitness ose janë fit në sport, un jam fit në studio, jam non-stop në studio duke ngjizu. Tani pse se ecën ato, un nuk e kam, nuk di, un ne mund të flas vetëm me Amenje, pse s'po ecën ato. Ndoshta s'mund të them moshës, ose un i bëna do vite, pa më prap jam, besoj që jam goxha probleme edhe për artistë të ri. Po se di vëlla, nuk mund të përgjigjem për tjerit. Në ditë flas për veten, e kupton, un jam workaholic, un punoj jashtëzakonisht shumë. Ndoshta nuk e di, ka pas vit që unë e kam lënë nër 10 ose 15 ose 20 këngë. Me gjithë këtë punë sukses, lënia e muzikës nuk është opsion. Nëse do kisha gjetë diçka për me zvendësu këtë, do e bëja, do e leja muzikën, bëja diçka tjetër, por nuk e dija a du diçka më shumë si muzika. Pastaj nëse se bëj, ç'a do bëj? Kam provu të rri një muaj pushim, u bëna derë. Tik truni, edhe me nejtë kotë, me pas gjithë lekët e botës, me pas mundësit për me ble, me shku, po ç'a do bësh kur s'punon, nuk e di, unë po s'punova, unë më hanë vetja. Kështu që du të me zvëndcu atë gjë. Nuk e dija du diçka më shumë se muzika. Ndoshta sportin e du paralelisht njëjtin nivel me muzikën. Por që mund t'i bëj edhe sport edhe muzikë. Kështu që se di, kur e di se që i kam bërë do vjeti 37 vjet, e them vetë tim, ore, edhe sa i shkon një rapist tip me bo rap, edhe sa vite i shkon. Po kur shoh për shembull që 50 Cent është, nuk e di, gati 50, nuk e di. Nuk është se e kam menduar shkoj aq gjatë, por si dihet. Nëse jam relativ akoma, nëse jam i pëlqyeshëm nga publiku. Se jo, po lexo komente që thonë lutem mos e lë muzikën kurse s'di ç'ka më ngju, ose ka njerëz që janë rritme, janë rritme muzikën tona dhe thonë nuk do donim kurrë idhullin ton pushoje nga kjo gjë. Pastaj muzika nuk është se je të punu me lopatë, lodhësh, ti hyn mikrofon, kënon edhe delti, mund ta bësh edhe 50 vjeç, 60 vjeç. Ndoshta nuk mund të jem kaq aktiv me koncertet. Ndoshta koncertet mund të slow down, po prodhimin me muzikë nuk e di a do ndaloj ndonjëherë. Ky veti solli edhe probleme në familje dhe jashtë saj. Noizi dhe pasuritë e tij u sulmuan disa herë. Kur ndodhin këto probleme brenda familjes janë sikleshme se ka të mjetë të veta, ka dhe të këshijet të veta. Të mjetë është se s'ke neve me marrë hakë, se ndaj kujtë marrë është hakë. Me him problem, me shku problemi më gjatë. Pasaj sa i përket jashtë familjes, bëtë problemi pak më i madhë. Po, që të bësh? Kjo është jeta, këpëton njerëz, rrethosh me njerëz, dhe njerëz ka njerëz budalejnë, që zgjedhin anën, bëjmë gjithçka për me ranë sy. Ka dalë dhe TikTokër tani që o zotë në rujë, e këpëton, edhe vesh për shikushmëri, njerëzit janë gatshëm, nuk e ditë, më thonë, bëjnë gjërët më të shmëndur anë botë, vetëm me ju rritë ato live-i që e shofin njerëzit, po si e kam përjetu, jam tip i fort, unë se vras me i shumë, por kemi edhe familje, nuk jetojmë për vete, këton? Jetojmë dhe për familje, kur e shef që mami bot me rak, motra, goca, tjetri, besa, nipi. Nuk është gjë e bukur, se s'dija si t'ja thush t'yre të vegjelve, që ndodhi. Ato... Unë e kaloj, nuk është problem. E kaloj sepse jam, nuk është e kam pas jetën fush me lule dhe të thush t'jo bëbëm do dhe qka keqe tani dhe si dhe e zgjidh. Unë e kaloj, nuk është problem. Ideja është që ne jemi që unë a mbajmi natën, nuk është mirë t'ashi
edhe unë të marë bëjt njëtën gjë si që bëri një x person me mua. Se dy gabime nuk e bëj një drejt. Vetë se bëri dikush gabim, t'ja bëj dhe unë tani. Ashtu qyre kemi bëj një mosht edhe... Edhe nëse kemi qenë, si me thonë... Edhe ne problematik të vegjel. E kemi kuptu gjatë viteve që shiko se zidhja dur nuk është dhuna, rukton. Po kur ti problemi më i madhe që ti shqef njerës 20 vjeç të i bëgë të gjona. Ne ku kena bëgë abime kena qenë 18 vjeç, kena qenë 17 vjeç, kena qenë 19 vjeç, kena qenë 20 vjeç, po jo 20 vjeç ti bëjmë të gjera, kupton? Përndaj është pak kërë mendon që armishti ke 20 vjeç, kupton? Ti thu, a do rritë në njëherë këj personi? Ose filani tjetëri. Por që i kena hik atyre rrugeve probleme, ta shë e lem drejtësis, ato e dini që qa me bo me këto dhe gjonash. Uroj që mos ndodhin mos, sepse nuk është gjë e këndshme, kupton se është e letë mu bo ajo, la kupton, jepi dikujt 500 euro, shko digje të, bëj këtë, është shumë e thjeshtë ajo. Ma gjëno të shime me tash me bo në kesh njerëzve, me mundësi që kam unë, nuk ndalit kur mundësi, ta kupton. Por që jemi rritë, kemi vendosin decim para, unë se kam mend me marë hakë, sepse ja kam lënë drejtësistë me jetë më të punë, easy. Ma mirë se sa me thartu të rrute mi jo. Unë kam pas gjithë shka të sigurume, unë jam okej në kjo ana. Ato që i bëjnë të gjërat, do të dënohen edhe nuk është pak, po janë 10 vjetë. Uroj që mos kënjehen njerëzit nga kjo gjë, sepse herë dikur duhet mu përgjigje dhe përgjigje ai që e bën. Dhe porositin, dhe porositin e marë. Për pas albumit të ri, në 2024, na pret edhe një super projekt kinematografik. Kam qef që tjesht ti, prap, kur dali filmi të ma bësh më këtë intervjisë. Unë po të premtoj një gjë që do jetë filmi më i bukur, i realizuar, që flitet Shqip. Dhe të rëgojt disa detaje pse. Pika parë një janë përthuj se aktorët më të mirë shqiptarë që marën pjesë aty. Nuk kam qenë flasë shumë për vetën, për nëse dhe këshë ngjuar regjizorë shqiptarë duke folë, dhe qa mendojnë ato për aktrimin edhe punën që i kemi bërë në filmit, i ka ndalë jasë zakonisht shumë knaqë edhe me fjalë shumë mira dhe premtuese. Gjithashtu, një fakt kryesor është budgeti filmit. Nuk ka pas asë njëherë Shqipëria budget kaq të madhë. Do thoi njerëzit mi për budgetin le tjetë sa do të, po nëse ti nuk ti të aktorosh, dhe shofim të anë. Një gjë tjetër se filmi njerëzit presin që dhe jetë me vrasje, me gjërë, kështu se është noizi dhe e shofin atë natyren e noizi dhe presin o dhe jetë me aksion, po ka aksion, po është funny aksion, është komedi aksion. Me vlajnë tim të madhë Blerimin, aktor fenomenal, aktor tjerë shqiptar që kam qef t'i le surprizë kur të dali, dum të nëzirin filmin para verës, por do e shofim. Faktikisht kër film nuk është për Shqipërinë, kjo është për gjithë botën, dhe kuptonin vetë kur dali filmin. I kam par dhe ato një kunja që se flasin aktor të... Flasin aktor të më dhej tanë, dhe dhe në më u bodhen noizi. Po ti pse e thu fjallin e keqe, u të se... Si ti... E flete smira... Kër hyre unë e pash këtë aktorin, nuk di si përse i kështë emri, se e di se është gjenerata pak me vjetër. Aji... Ate e mjështë e pia, që do t'i të pita, ishte tipi alkoholizum të shqinë, nuk kam fajnë që ti ke vesë këqia. Ti mund t'jesh një aktor shumë i mirë, la, mund t'kesh bërë filma shqiptarë, më i mirë, unë t'shofë si kush jetë sot, se unë personalisht nuk e njifësha të, pyta disa njës, kush është po, kishtë dhe bërë ca filma, njës dhe fatë, nuk e disë të akë shu. Okej, kuja shqifësha jetën që bëte, ishte një i alkoholizum, edhe i flisht e alkoholi, i fletë e smirta, u bënë ti, u bënë. Në prej e këshu jemi, a mu bo kjo, a mu bo aji. Po pra u bënë, ka mundësi të bëj. Edhe do e shofi aji, që jeba të mendimin negativ që edhe kjo ngele pa bo film, dhe shofi që kjo film dhe jetë shumë ndryshe nga të shka presi njerëzit. Po nuk kam qef të flasë shumë për filmin, kam qef që ta shofim filmin. Kur ta shofim, pasaj dhe vindë më të tojnë që a mendun për filmin.
nga personalia, mos pyesni, gjithçka do të mbetet hermetike. Shiko, janë disa gjëra që të Noizit do ngjelen për herë old school. Nëse Noizit do lidhet, ndonjëherë nuk do e marrin vesh. Do jetë, kam qef trujt disa gjëra si pare tanë, si mami e babi im, si gjyshe ime. Nuk jam tipun që dashurën time të bëj publike, dalin, bëhet blogger, nuk e di se qa. Nuk jam pak më katonar, vlaj, si disi të the më shqip. Jam pak më me kom toku, vjen puna, pa ne qo dhe jeta private, ti vete the, vjetën private, do ngele për her, jeta ime private. Kam qef ta kem diçka që mos të din fansat e mi, edhe pësar shumë e vështirë, se unë më rigoja në kongë, e them gjithka, kuptonë, me zi prest, nëse e bëj një arritje, unë jam i parë që ti tërgoj fansëve të mi, e shikoj arritëm, dhe këtë arritja faljush, të më thënë, gjithka për mu e din fansat. Po, do mundohem tani që sa do pak, ta ruj pak atë, t'jem pak më old school, ti ruj ca gjera, ca vlera, vjetra. Intervistën me Noizin e mbyllëm në Durrës me garancën që ne e kemi të vullosur se kush do e marrë çmimin edhe në 2024-ën. Këtë vit do vini prap 2024-ën, ma jepni këtë. Ju premtoj. Bajni më. Bajni.